Elira Beko, bashkëshortja Lirak Bekos, theksoi se vetë djegja ishte e paralajmëruar. Jo vetëm mosdhënia e dëmshpërblimit, theksoi Elira Beko, por edhe indiferenca e qeverisë, po i shtynin të burgosurit politik në grevurie të ndërmarrin veprime të tilla ekstreme. Kjo ishte një situatë paralajmëruar. Arsyet e këtij veprimi pak a shumë dihen. Përveç se ekonomike është shkelje e dinitetit të ti dhe të gjithë atyre që janë në atë grevë. E para kjo dhe e dyta, indiferenca shumë po shumë e madhe e këtij shteti ton demokratik. Ku ishit juve kur morët vesh lajmin? Unë isha duke bërë pazarin për vajzën sepse e kisha me temperaturë. Përka gjendja shëndetësore 47-vjeçarit Lira Bejko mbetet e rëndë sipas mjekëve të repartit të djegëve, pasi ai ka marrë plagë në 50% të trupit. I djegur në 50% të sipërfaqes trupore, është grade e tretë dhe një pjesë të 10% që është